Dyshohej për vetëvrasje, por prapaskena ishte tërësisht ndryshe. Pas hetimeve të hollësishme dhe autopsisë kryer në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, Shkup, dyshohet se 16 vjeçari, i gjetur i pajet dje në banjat e Tetovës, dyshohet se është vrarë nga e dashura e tij. Sipas mediave maqedonase, një vajzë 16 vjeçare është arrestuar si e dyshuar për vrasjen e moshataritë të saj të mitur, teksa policia ka arrestuar edhe 2 djemë të tjerë për shkak se akuzohen si të përfshirë në ngjarjen e rëndë. Ndërkohë, hetimet e sektorit të punëve të brendshme të Tetovës vazhdojnë, pasi dyshohet se në ngjarje është përfshirë edhe një tjetër person. Siç raportohet, dyshohet se i riu është vrarë duke u goditur me sende të forta në kokë. Më pas, për të inskenuar një vetëvrasje, të miturit i është ndezur makina dhe bashkë me të është hedhur në lumë. Të gjithë menduan se kishim të bëjmë me një vetëvrasje, por tashmë është vërtetuar se ka ndodhur një akt makabër i vajzës, së cilës i riu i kishte falur zemrën.